Berte, çfarë ndodhe? Unë si e mora vesh atë që ndodhi me fëmijët? Unë e mora vesh që më ka marrë policia e Durrësit sot mëngjes. Nga që unë kam ardhur mbrëmë nga Italia. Kam ardhur nga ora 2. Edhe kam ikë nga familja prindrit. Se thash, po të vija unë, a ishte nerva me mua. Edhe do u nervozote situata më shumë. Mos vëja në rrezik fëmijët. Edhe kisha llogarit nesër me të vi, o vetëm me komunikim ti them Alex, a do mi sjellish fëmijët vet me komunikim të rregull apo ishte që të marrin policinë. Edhe ku natë mëngjes më ka marrë policia, më ka thënë hajde se janë fëmija te komisariati i Durrësit, hajde merri. E para është shqyrë që më kanë shpëtu fëmijët. Unë kam qenë një javë në Itali me miratimin e Alexit. Për të seruar, ju nuk keni qenë të ndarë? Jo, nuk kemi qenë të ndarë. Konfliktet vogla po të ndarë, jo. Po pse kishit shkuar në Itali? Në Itali kisha shku, kam pas gjitha dokumentat e fëmijëve, nga që kam pas fëmijë në shkollë në Itali, vaksinat mu deshin të shkolla Durrësit se mi kërkun djalit vogël, nga që djali vogël i ka pas bo vaksinat në Itali edhe nuk mi deshin ke Elbenia. Edhe pra të, edhe kisha takim me avokaten dje. Kaq. Tani do të ktheheni në Lezhë, në Itali, do të qëndroni në Durrës? Neve do kthehemi në Lezhë nga që kemi shtëpinë aty, edhe do fus edhe fëmijën në shkollë në Lezhë. Sa i dhunë që mishte bashkëshortë juaj, se ju kene bërë dy denoncime në Lezhë, apo jo? Ato ishin nga që kote funit, nuk pinë të gjana kësho, edhe kishim frikë, të në gjuhë lajmet, jepo kësho, jepo ashto, çdo ditë lajme se thoshin. Edhe nga frika, kam hek i kam bërë denoncimin, kam thënë do ndodhi në i gjana i ditë. Ju dhunant edhe fizikisht? Jo, vetëm kështu psikologisht, fizikisht jo. Si është gjëllja të mirë pas ngjarjes? Mirë është, kanë pushu pak, me për të ngrënë, kanë ngrënë, për momentin janë mirë. Po ju ofrohet ndihmë me psikolog? Po, edhe psikolog kanë qenë dy sot. Po. Edhe një moment tjetër. Ju pse u larguat nga Italia? Ku ishit me letra të rregullta apo jo? Po, ne u larguam problemet. Mm-hmm. Këto se u bë këtu, u bë atje. Dhe vendosën të jetoni në Durrës. Po, e vendosën që të jetojmë në Durrës, që të futna në punë të dy. Mm-hmm. Edhe të bëjmë jetën normale. Sa kohë qëndruat në Durrës? Ka 2 javë gjys, nuk ka më. 2 javë gjysmë. Po. Gjatë këtyre 2 javëve gjysmë, ai ka konsumuar alkool, lëndë narkotike? Në sy ta nuk e ka konsumuar. Kur? Kështu nuk zgjidha. Po natën e kaluar, se policia dyshon që ka konsumuar në pranit të fëmijëve lëndë narkotike. Natën e që bëri? Po, në mbrëmjen e ditës. Edhe mund ta ketë konsumuar, se nervoz ishte. Ndërkohë kur ju ishit në Itali, komunikoni me fëmijët në telefon? Shumë pak. Shumë pak edhe hiq. Dy ditë të fundit fare. Po pse? Çfarë thoshte bashkëshorti? Pse nuk i nxirrte në telefon? Nuk i nxirrte as nuk tregonte vendin për shembull ku është. Po pse çfarë ju thoshte? Nga që friket, frik, ishte frik. Pse i mori peng ditën? Si mendon? Pse? Duke e njohur Jo, ai peng nuk i ka marrë, për peng si ka marrë, se fëmijët për shembull jo ka blesu qefin. Mm-hmm. Me dalme, kështu nuk i ka marrë peng. Jo. Sepse është ngrit akuza e pengmarrjes.